ndonë se ka 11 vjeqë në Boçëno, dita e mjekve familjar, në Kosovë kjo ditë për herë të parë u shënua sot. Udhëheqësja e divizionit parësor shëndetësor në Ministrinë e Shëndetësisë Albana Morina tha se numri i mjekëve familjar në Kosovë do të duhet të ishte më i lartë. Numrin e mjekëve familjar në kujdesin parësor shëndetësor të punësuar i kemi për afërsisht 500 mjekë familjar. Natyrisht na vjen numër më i madh i mjekëve familjar sepse një mjek familjar mbulon popullatën me shërbime për 2000 banor. Kur them 2000 banor nuk do të thotë që ata kanë më qenë 2000 pacienta, po ata janë 2000 banor sepse jo secili qytetar që ofrohet e mjeku familjar nuk shkon me marr shërbim shëndetësor, por shpesh merr këshilla, qoftë për edukim shëndetësor dhe jo çdoherë është shërbim shëndetësor. Morina tregon se janë edhe 84 mjek në specializim të mjekësisë familjare. Në anën tjetër, mjeku Bajram Agjuni tha se në Kosovë nga viti 2015, Agjencia Zvicrane për Zhvillim dhe Bashkëpunim ka ndihmuar Kosovën. Kur kemi mendu se kemi kriju kapacitetet mjaftueshme dhe kemi dorëzuar në mënyrë projektin e mjekësisë shëndetësisë. Të thënë drejtën, personalisht si mjek familjar, unë nuk jam i kënaqur me zhvillimet e mjekësisë familjare, duke pasur parasysh këtë periudhë as të gjatë, do të thonë, të investimit, qysh nga viti 2000 deri më tani, më tepër se 20 vite, mendoj se ka pasur hapësirë të punohet shumë më shumë, as më tepër duke pasur parasysh se kemi pas donator mjaftueshëm nga jashtë, cilët kanë shprehur gatishmërinë ta ndihmojnë zhvillimin e kohësisë mjekësisë familjare. Magjuni shtoi se mungon vullneti i politikëbërës në shtyrjen e konceptit të mjekësisë familjare në Kosovë. Dita botërore e mjekut familjar në Botë shënohet nga viti 2010.